tem, zoti Frok Çupi, na bashkohet në studio. Për bërë një farë analize, zoti Çupi, mirë se erdhët në radhë parë. Faleminderit, faleminderit. Çfarë mënyre të bërit fushatës është kjo? Shiko, kjo është një, realisht është një përdorimi një gjuhe të pahishme. Është pavarësisht se gjuhe trupit ose gjuhe lëvizjes e tjerë. Është një shkelje hapur e kodit zgjedhor. Kodi zgjedhor e parashikon propagandën, por propaganda bëhet në vendet publike të miratuar nga pushteti lokal dhe padyshim në bazë të normave të caktuara. Kjo i ka përcen në fakt edhe e ka përcen edhe kodin zgjedhor, ka përcen edhe ligjin se her pas here njerëzia përpiqet ta thotë me ligj një gjë. Kjo shkel dhe mbi moralin, shkel dhe mbi të drejtat, është e dhunshme, dhe më thënë, prindi dihet keq para fëmijës në një situatë të tillë, burri para gruas, i madhi para të voglit, dhe përgjithsisht është një sinjal i keq që na jep politika. Nëse, si që tha dhe parafolsi imami i Tiranës me të drejtë, nëse kjo konsiderohet fyerje për ta, dhe për xhamit, atëherë ne shkojmë, padyshim që është e turpshme edhe e fyesë edhe për kishat, jo vetëm për xhamit. Atëherë këtu kemi të bëjmë me diskriminimin e shtresave të caktuara të shoqërisë dhe diskriminimi padyshim që është objekt i kodit penal. Kështu që ai në përmendimin tim ka kryer një vepër penale aq më shumë që ka bërë një propagandë të tillë fyese në mjetet e informimit publik. Kur po shkelet, po shohim që ka ndjeshmëri të lartë pra një veprimi të tillë. Dëgjuam me zotin Gurra që tha pjesa e komunitetit, sidomos ai musliman, të cilin dhe përfaqëson, pra ka ndjeshmëri ndaj një qasje e një sjellje të tillë. Kjo është e mirë menduar, sepse është një strategji fushate. Këtu të përpiqemi të gjejmë pse. Është zgjedhur një mënyrë e tillë agresive, mund ta quajmë, e të tërhequrit vëmendjes? Është një mënyrë, kjo është pjesa më e fundit në fakt si një element i tërheqjes së vëmendjes duke kryer akte të turpshme. Kushdo mund të kryej akte të turpshme dhe të tërheqë vëmendjen e njëri. Marrëzia thuhet në filozofi është marrëzia është më tërheqëse në publik. Do të thënë mahnit më shumë i magjeps njerëzit. Kështu që ne po të shkojmë kësaj logjike që përdor kandidati i opozitës, atëherë padyshim do të shkojmë në skuta shumë të errta të shoqërisë. Do të thënë që në sapienca jemi sapienca apo s'jemi sapienca, apo jemi vetëm homo. Kështu që është shumë e rëndë po ta ndjekësh dhe ajo që thotë ky djali është një gjë që e trëndit shoqërinë, e kthen në sheku i pas, e kthen jashtëzakonisht sheku i pas, po ndërkohë godet mbi moralin e kombit, mbi traditat e kombit, mbi vlerat e kombit, mbi deontologjinë e kombit, mbi gjithçka që ka kombi të ndershëm. A mendimi dhe ajo që farshikoi i dashur Arlin, është se kjo fushatë zgjedhore ka dalë prej kontrollit ligjit. Dhe është goditur fort, ka marrë godite shumë të rëndë. Për mendimin tim, është goditur qysh prej fillesës, kur vetë Osebej Odihri pranoi ta rënoi, si me thënë, pjesën ligjore të fushatës së zgjedhjeve. Mos harroj një gjë që zonja Glover erdi në Shqipëri dhe e pyetur nga një gazetare, për mendimin tim shumë e mirë, ABC News, ajo tha se unë do të takoj dhe Berishin si pjesëmarrës dhe si subjekt i fushatës zgjedhore. Ndërkohë, fillesat janë këtu, dhe më thëmë. Ndërkohë, kur Berisha është as subjekt, nuk është as pjesëmarrës në fushatën zgjedhore, nuk është i regjistruar, nuk e njeh ligji. Dhe më thëmë, një parti politike duhet jetë parti politike dhe duhet të paraqesë për të regjistruar në KQZ,
duhet paraqes dokumentin se është i regjistruar në gjykatën e Tiranës. Asnjë prej këtyre nuk ka burimi... Dhe të pranohet si etil, apo jo? Dhe të pranohet si subjekt? Pra, ndaj hyn në shqyrtime sipër. Po pikërisht, ose nuk është subjekt, nuk mund ta pranosh, je krejt kundër ligjit. Duhet ju pyes për diçka tjetër, në gjithnjë në kuadër të, le të themi, ndjeshmërisë që ka shkaktuar posteri i fushatës së Belind Këlliçit. Vë kjo mënyrë të bërit fushat premtimet e tjera të mëparshme të zotit Këlliçi, pra, përse nuk është artikuluar më fort për korrupsionin, sepse këtë thot se do të luftoj, pra qasja ime ndaj korrupsionit është në gishtat lartë, thot ai. Por ama, ka marrë më shumë vëmendje autobusi Falas, se sa lufta ndaj korrupsionit që kërkon të bëj zoti Këlliçi. Qëndron kjo? Ka një mënyrë, ka një thënje shumë interesante që dhe ne në popull e përdorim. Për njerëzit që thonë të pavërteta, themi që për fat të mirë këtë thotë të pavërteta të trasha. Ose si tuash gënjen trash, më falni për shprejen, por gënjen nuk është fjallë rënd. Kështu që këta të tilë politikanë në situatat vështira të një populli, nëse do gënjenin hold, do me thënë, nëse do jeni dishin të sofistikuar, atëre do ishin të rrezikshëm. Por kur thonë gjëra që realisht jo vetëm janë të pasbatushme, po si kërkon askush, dhe nuk i bëjnë as pak mirë shoqërisë, dhe që i kthejnë shoqërinë pas, atëre kemi të bëjmë me një teknikë, teknologji të caktuar të përfaqësuesve të opozitës. E jam i sigurt se kjo është ajo vija që sa kohë që nuk kemi çfarë themi, çfarë bëjmë, atëre çfarë të bëjmë. Do më nësa ko që nuk, opozita nuk ka solucion, nuk ka material, nuk ka alternativ, nuk ka propozim, nuk ka realitet, nuk ka program, atëre natyrshëm do të thuhën gjërat të tila, si që është autobuzi Falas, si që është të shposh në tokën e sheshit gjërat të parrealizueshme, të panevojshme, dhe tani vjen puna që luftohet korrupsioni me një banalitet, me një vulgaritet dhe me një gjuhë të shëmtuar. Po që sepse jemi në politikë dhe njerëzit kanë për detyrë të kërkojnë politikanëve të bëjnë politikë. Dhe të bësh politikë do thotë të bësh, si me thënë, sjellje të hijshme. Ande nga fjen fjala policy. Kështu që njerëzit duhet të kërkojnë votuesit e tyre, duhet të kërkojnë përfaqësuesve të shpjegojnë se çfarë është korrupsioni dhe se çfarë është dhuna. Këta në ndrojnë, do me thënë, alternojnë, do me thënë, në vend balë për balë, do një dhunë apo do një korupcion. Ne sa po e kemi kaluar këtë shoqëri, kur s'kishim pikën e korupcionit, por ama e kishim luftuar me dhunë. Dhuna ishte ushtarake, dhuna ishte policore, dhuna ishte burgje, dhuna ishte politike, dhuna ishte e spionajit, dhuna ishte e aktivistve, tjere, tjere. Gjithë demokracia botërore ka pranuar se në demokraci ka fenomenet të korupcionit, por pa dyshim ato nuk mund të luftohen me dhunë të tilë gjusore, verbale. Jam i sigurt se këta po të kishin pushtet, do të kthenin në dhunën e egër të zhdukjes së korrupsionit. Korrupsioni nuk zhduket me armë dhe me fyerje. Ju falenderoj që ishit në studio sot. Faleminderit juve.